Të dashur shqiptar, atë që ka bërë Skenderbeu me shpatë, unë kam bërë me penë. Kam gjetur një fjalë të veçantë në fjalorin e Stefanusit të Bizantit, në veprën e tij etnika, dhe kjo fjalë është mandua ose në greqisht mandue. Ai e thotë që kjo fjalë vjen nga Ilirët Liburne. Liburnike, mandue. Ky zbulim është shumë i madh. Për një arsye të veçantë, kjo fjalë konsiderohet si një huazim nga persishtja deri në shekullin e 6. Në shekullin e 5 ndodh diçka jashtëzakonshme në perandorin bizantine. Për herë të parë, perandor me origjinë nga Dardania, Kosova e sotme, hyn në rrethin perandorak dhe bëhen perandor, siç u bë perandori Justinian. Fakti që studiuesit grek të Bizantit zbuluan që gjuha e Liburnasve flitej akoma deri në shekullin e 6 e rëson, pikërisht përpara hyrjes së slavëve në Ballkan, kjo është jashtëzakonshme. Askush deri tani nuk ka thënë që gjuha Liburne e mbijetoi pushtimin romak. Pra, kjo fjalë e bukur ilire ka mbijetuar deri në momentin kur kanë hyrë slavët. Që të zbulohe kjo fjalë, ne duhet kishim një ekip të tërë, bizantinësh, që ta dinin gjuhën e Bizantit, më mirë sesa greqishtën, sepse gjuha e Bizantit ishte gjuhë tjetër, nuk është gjuha greke. Tani gjuha e Bizantit është gjuhë e vdekur. Pra, duhet dish mirë greqishtën, të gjitha dialektet greke, dhe pastaj të studiosh dokumentat e Bizantit. Akademia e Shqipërisë nuk e bënte dot kur një gjë të tillë. Një zbulim të tillë ka bërë kompjuteri im. Si e ka bërë këtë zbulim? Mora të gjithë skedarët që kishte prezantuar vepra etnika e Stefanus të Bizantit, dhe aty rastësisht gjej këtë fjalë, mandua. Në greqisht ajo ishte mandue, pra ishte fjalë femërore, ndërsa në gjuhën e Liburnasve ishte mandua. Emrat e gjinisë femërore në gjuhën shqipe janë një lloj si dialekti dorik, greqisht, pra me mbaresën a. Pra mandua ilire përkon me gjuhën dorike, e cila është gjithashtu gjuhë e zhdukur. Pra duat ju them që nuk kishte shqiptar në bot që ta bënte këtë zbulim. Po si ka mundësi që këtë zbulim nuk e ka bërë as Pederseni, as Jokli? Në fakt, një zbulim pak më të ngjashëm e ka bërë Krahe dhe pastaj Kreshmer. Ishin pikërisht këta dy gigant që ndërtuan fjalorin e ilirishtes. Dhe pikërisht ata ndërtuan këtë fjalor mbi dokumentat e Bizantit. Më thoja, ku i gjenin këta këta emra? Ku i gjenin këta këto të dhëna se nuk ishin gjikundi? Pra ta dinin gjuhën greke shumë mirë, kjo është e gjitha. Dhe të gjitha zbulimet për ilirishten janë bërë pikërisht nga dokumentet e Bizantit. Mirë po atyre ju ka shpëtuar kjo fjalë. Me gjitha të, ata kanë zbuluar dy rënj indoropiane të pastra ilire, që nuk gjenden në greqisht, po gjenden vetëm në gjuhën ilire, në gjuhën e mesapëve, në gjuhën e Oskan, që është folur pranë gjuhës mesapëve, në gjuhën e Ligurasve dhe në gjuhën e Liburnëve. Pra ishin disa fise ilire në Itali. Dhe ka mundësi që gjuha latine të jetë ndërtuar mbi bazat e gjuhës ilire, që ta dini ju. Pra unë zbulova që fjala Faunus, perëndia Faunus, vjen nga ilirishtja Daunus. Askush nuk e dinte këtë gjë, akademia absolutisht fare. Dhe unë gjej këtë fjalë mandua, rastësisht, pikërisht nga vepra etnika e Stefanusit të Bizantit, vetëm nga që po kërkoja aty për Ilirët Liburnë, dhe më del mua kjo fjalë rastësisht, e kuptoni në kompjuter. Është një zbulim i madh, sepse kjo tregon që në shekullin e 6, për shkak të ndërhyrjes së Justinianit, të gjithë studiuesit grek filluan të intereseheshin për ilirishten në mënyrë të holësishme, jo vetëm për ilirishten e folur në veri të Greqisë, por për ilirishten e folur dhe në gadishullin italik. Bëhet fjalë për shekullin e 6 të erëson. T'ju them se çfarë ka ndodhur. Roma ishte zhdukur. Romakët ishin masakruar. Qyteti i Romës ishte shkatruar nga fiset gjermanike dhe kelte. Pra si ka mundësi që gjuha e Liburnasve të ketë mbijetuar deri në shekullin e 6, kjo është shumë e çuditshme. Fakti që kjo fjalë quhet ilire nuk ka mundësi të mos jetë bërë parë ndërhyrjen e perandorit Justinian, sepse të gjithë ishin të bindur deri në shekullin e 6 që kjo ishte fjalë perse
Po perandori pra ka thënë kur e ka lexuar etnikën, ka thënë, "Po kjo është fjalë ilire që flitet pran dardanisë time." Dhe ç'kuptim ka kjo fjalë në ilirisht? Stalla e kuajve. Kjo fjalë është ruajtur deri vonë si toponim, si patronim në Shqipëri. Dhe fjala stalla e kuajve vjen nga ilirishtja vjetër manz ose mand. Pra, emri stalla e kuajve dhe mbules çati për stallën e kuajve vjen nga fjala manduria, që është stalla e kuajve në ilirisht. Po kjo fjalë vjen nga Jupiter Manzana, ose Jupiter Menzana, ose Jupiteri Kal i Ri. E dini çdo të thot Kal i Ri, ose mëz? Në gjuhën e Babilonasve, viç ose dem i ri kishte kuptimin diell i pavdekshëm. Ky ishte emri i Mardukut, ose Amar Utu, viçi i diellit. Pra kur thueshte mëz ose viç, do më thënë kafsh një vjeçare, kafshëre, nën kuptimi ishte i pavdekshëm. Pra, ky kuptim ka hyrë në gjuhë semite në ilirisht, si koncept. Pra, ky është kuptimi Jupiter Manzana, do më thënë Jupiter i pavdekshëm, i ri, që nuk vdes kur. Pra, po të mos kisha lexuar për mitologjinë babilonase, nuk do e kuptoja çdo thoshte Jupiter Manzana, që është emër kelt, emër i lir i pastër. Dhe ky emër ka mbetur në fisin e muzakëve. Ne kujtonim se muzakët ishin fis arumun. Po kjo fjalë gjendet gjithashtu në Rumani. Pra, ne kujtojmë tani se gjuhët e Ballkanit para 2000 vjetësh janë si gjuhët e Ballkanit tani. Para 2000 vjetësh, gjuha ilire ishte shumë më ngjashme me latinishtën dhe greqishtën se sa është sot. Dhe në dakine dikurshme, janë folur fjalë ilire që janë gjendur dhe në Italinë e Jugut, me kuptimin mëz, kal i ri, Jupiter Manzana. Po kjo është jashtëzakonshme, pra ilirët me sapë përdorin të njëjtën fjalë si dakët e Rumanisë sot. Pra ngjashmërit midis gjuhës rumune dhe asaj shqipe, nuk janë si një balkanizim si që kujtonte gabimisht Eqerem Çabej. Eqerem Çabej kujtonte gjuhën shqipe si gjuhë plerë. Ai e konsideronte shqipen si një gjuhë të përzier. Kam lexuar doktoratën e tij. Dhe atëherë kur isha unë student, isha shumë i dëshpëruar dhe i bindur, thosha me vete, ah, sa keq që gjuha shqipe është një gjuhë llumi. Pra, Eqeremi më kishte mbushur mendin mua që gjuhët e Ballkanit janë përzier. Ai e ka krijuar konceptin Ballkan shprahe, do të thënë gjuha e Baltës, gjuha e Lucës, gjuha e plehrave, që gjuha shqipe është krijuar si një bashkim plehrash gjuhësh të ndryshme të Ballkanit. Por kjo nuk është e vërtetë, sepse Iliria ka qenë mbushur me emra që kanë kuptim vetëm në dakisht. Dhe thoshon me vete si ka mundësi që fisi i muzakajve që del në arumanisht dhe në rumanisht mos ketë kuptim shqip. Dhe doli, fisi i muzakajve ka kuptimin fisi i mëzit, Jupiter Manzanës. Tani unë do t'i paraqes në internet, në fund filmit, si shënim, në original, si që i dha kreshmeri dhe krahe, të cilët krijuan shoqërinë pan ilire. Pra këtë e kanë zbuluar ata, janë dy rënjë indo-europiane të lidhura me fjalën mëz. Janë dy rënjë indo-europiane që duken si të veçuara, njëra ka kuptimin stall, mbules, e lidhur me fjalën mandua, dhe rënja tjetër ka lidhje me fjalën mëz. Por të dy rënjët janë të lidhura, sepse fjala stall në gjuhët indo-europiane vjen nga fjala e kalit, e mëzit, në gjuhën ilire. Pra unë e gjitha kuptimin e fjalës mandua. Në greqisht ajo kishte kuptimin një mbules prej leshi që i vihet kalit, kur është ftohtë. Pra, pikërisht, thash më vete, kjo është një si manduria ilire, stall kuajsh. Kjo është një lloj si Jupiter Manzana, Jupiter i pavdekshëm, Jupiter mëz i ri. Dhe atëherë bëra lidhjen. Nuk do e kisha bërë këtë lidhje pa punën e kreshmerit dhe të krahës, pra dy gjigantët gjerman. Ata gjetën të gjitha rënjët e gjuhëve të Italisë së Jugut, që ishin gjuhë ilire të gjitha,
edhe gjuhët e Ballkanit si dakishtja e vjetër dhe ilirishtja. Pra, ata e bën këtë lidhje dhe ata nxorën konkluzionin që këto janë të gjitha fjalë ilire dhe që gjuhët e Ballkanit nuk janë përzier në Ballkan, por kanë dalë nga një burim i vetëm. Pra Krahe dhe Kreshmer shpjegojnë që gjuha shqipe nuk është gjuhë lumi, por është gjuhë në fakt nga cila kanë dalë gjuha e Dakis dhe gjuha shqipe e sotme. Pra fisi muzakave që ne kujtonim që ishte fis rumun, për fat keq, kam pasur dhe unë paragjykime shumë të forta kundër rumunve. Për shkak të qërem të bejt. Po na del që këto ishin të gjitha dialektet të ilirishtes. Ose gjuhë të dalura nga një burimi vetëm. Pra, nuk është gjuha shqipe gjuhë përzier. Merrni me mend që fjala mas mëzi është gjetur edhe në gjuhën baske. Si ka mundësi? Pra, edhe gjuhët kelte dhe gjuha ilire i përkasin një trungu të vetëm. Tani Julius Pokorne nuk arriti ta bëri dot lidhjen midis stallës së kuajve dhe rënjës të fjalës mëz. Këtë lidhje e kam bërë unë, këtë ngjashmëri. Por nuk do e kisha bërë këtë zbulim të madh pa ndihmën e Stefanusit të Bizantit. Po të mos ta kisha gjetur unë që kjo ishte fjalë e Liburnëve, nuk do ta kisha bërë lidhjen midis stallës së kuajve dhe mëzit. Megjithëse kjo lidhje është e hapur, por nuk kisha argumenta. Fakti që ilirishtja ka qenë gjallë deri në shekullin e 6 të erës sonë, pikërisht atëherë kur slavët hynë në Iliri, kjo është e jashtëzakonshme. Dhe kjo fjalë ka mbetur në gjuhën shqipe si mëz, po ashtu edhe si patronim mazi në gjuhën shqipe. Pra, shqiptarët me mbiemrin mazi kanë gjak ilir, e kuptoni apo jo? Pra, unë jam i vetmi studiues që ka gjetur shqiptar me gjak ilir. E keni parasysh që pothuajse të gjithë mbiemrat në Shqip janë me origjinë slave, dhe kjo është gjë shumë e neveritshme. Pashtu kemi dhe mbiemra me origjinë perse, me origjinë turke që kanë hyrë mbas pushtimit të Shqipërisë nga Osmanët. Dhe të gjesh tani patronim me emrin e mëzit të Jupiter Manzanës në Shqip, këtë pra kam bërë unë. Pra të dashur shqiptar, le ta festojmë këtë ditë, të fjalë të bukur Liburne, atë që ka bërë pra Skënderbeu me shpatë, e bëra unë me penë në shekullin e 21. Sot është hera e parë që ndjej vetëm krenar që jam ilir. Jo shqiptar, unë jam ilir. E kuptoni apo jo? Shqiptar janë sa fshatar ndoshta që kanë haruar emrin, gjakun, gjuhën, janë përzier me racat të ndryshme, osmane, arabe, falen, një perëndie që unë nuk e njoh, unë njoh Jupiter Manzanën, Deus Pater, Zotin Shqip, nuk njoh perëndi tjetër, ky është Zoti Shqiptarve, Jupiteri, është pikërisht Jupiteri që ka mbajtur gjallë gjuhën ilire, prandaj unë do t'i lutem atij, ky është Zoti im. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar dhe miru pafshim në filmat të tjerë. Ju lutem shikoni shënimet në fund të videos, sepse i kam lënë original në gjermanisht, për t'u thënë gjithë shqiptarve, se të gjithë ato që e qërem qabej që janë zbulimet të ti, janë në fakt zbulimet e kreshmerit, të krahës, të pedersenit, të joklit, të majrit. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar dhe miru pafshim në filmat të tjerë për ilirët në të ardhmen, miru pafshim!